Po stresi, po si ke qenë, mullo? Mirë. Ha? Mirë. Po ulo dhe ke shumë që preta aty? Kam jo 2 orë. Seriozisht, ha? Po, po s'ka problem. Nuk ka problem fare. Jo shumë nga afër duke si mirë, zë. Po. Nga larg? Jo. Nga larg je shumë larg të mirës. Je shumë mirë. Kurse nga afër je shumë afër të mirës. Do të thotë kështu funksionon gjithmonë. Ore, do nuk të shikoj shumë komod kështu. Ha? E kam thënë. Ata po thonë nga afër. Ah, bravo. Kujdes, kujdes se mos të dalin. E di ça alli kam. E di ça alli kam. Kam frikën se mos të vret ndonjë gjatë dy të brezi. Jo, jo. Ha? Ha? Mos të vret gjatë brezi? Duket sikur i fryr, duket sikur jeni në muaj 8. Se duket sigur je në muajin e 8 tak, ha? Se duket sigur ke vend. Je mirë, ke vend që kanë sore? Jam mësu, jam mësu. Okej, mirë. Nga vesh bluzën e gjon. Seriozisht? Okej, mirë. Po dieni që po mbajti bluzën e gjerë stresi është për gjerësi. Është për vrap. Shikoj se ti nuk besohesh, ha? Se si shkuptim. Po se po të lutem, pse në televizion tani nuk të mbajmë dot kështu, domethënë me fjalën tënde vetëm, si besojmë vetëm fjalën. Duket si muaj 7, muaj 8. Po pra, duket çik i fryna barku, them. Ky si duken ju? Ha. Jo, po gjëja. Si jo po gjëja. Po ti s'ke parë gjë akoma. Mariana! Hajde. A e zhvishu. Ha? Ha? Më të ka? Ha? Zhvishu po të them. Si zhvishëm? Të zhvishëm që shkema... Të keqëm. Të keqëm se ka arte në nërë për emision, mos e fusë një brënda, të mbarojmë me emisionin pasaj të vërë. Të do, stresi të do, të dollë. E s'ko sa interesante, është i depiluar. Va i morandë! Tresi, të ka dalë stilolapsi, të ka dalë... Të fletë policia. Po. Të fletë policia, gjithë vëmën bja këtu. Shumë. Ky është i moral. Është i moral? A e pa... Unë të thashtë të gjvishësh nga armët. A. Jo kështu, me ashtu. Ti të në të me ashtu. Po shumë, stresi, të kam... Nuk ja pe ato stresi që që ka dalë aty të barku. Policia shtetit, se përgatitur. Gjishë, përgatitur. Edhe tjetërën? Imi nga bashkë, hojë. Në të më të drejgjë se kur vjen policia, na ju bënë tjyre. Bravo, bravo, Mariana Frit. Mariana. Edhe kjo? Faleminderit. Regull? Faleminderit. Në regull, ta si unë po largohen? Ja, bravo, dale, ta qarmatosit. Uo, është të mëshme. Është të mëshme, mor. Si bën dhe palestër ti, mor. Po e di se qatë bëjë unë ty, mu maskara. Kje tjetër? Jo, të mos iqë. Kje tjetër? Vesh rrypin, po... Rrypin, baj, po meta, baj tu. Tani vargon emisionin të qetë, ju gjvesh nga mendimet. Po vishë se do t'ka bronshiti. Do t'ka bronshi. Vishi, vishi. Vazhdo. Ta shumë do vazhdoj. Vazhdo. Vargon emisionin të qetë, sepse kjo hiret edhe nga gardhi, e shamatosa. Po, hiret nga gardhi kërë. Vazhdojnë, pa njeni qëtë. Po ne pra ndaj kemi bërë studion pa gardë, që mos t'i idhet. Që mos t'i idhet. O stresi.